Pas arrestimit ushtarakve të repartit të Zallherit, brenda të cilit u gjetën disa bim narkotike, ka reaguar edhe Ministria e Mbrojtjes. Ministri Niko Peleshi ka njoftuar se me njëherë të gjithë personat përgjegjës janë pezulluar nga detyra. Bashkëpunimi mes policisë së shtetit dhe policisë ushtarake ka bërë të mundur evidentimin dhe më pas azgjësimin e 125 bimëve kanabis, të cilat ishin kultivuar në një zonë të pyllëzuar në territorin e zonës ushtarake të Zallherit. Dënojmë me forcë çdo aktivitet të kundërligjshëm, inkurajojmë organet ligjzbatuese të bëjnë detyrën në çdo rast, shprehet ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi.